Qarku Elbasanit ka qenë dalesa e radhës sekretari Televizie Socialiste për Integrimi Gjermeta, i cili prezentoi dy kandidatët për deputet në zgjedhjet parlamentare të 28 qershorit. Recep Bica do të kandidojë në siglën e LSI-s në Peqin, ndërsa Zenon Bullari në zonën e Belshit. Gjatë takimit me banorët të këtyre dy zonave, Meta garantoi mbështetësit e LSI-s, se pas 28 qershorit Shqipëria do të ketë një tjetër qeverisje, e cila ka si prioritet të sajnë punësimin dhe luftën ndaj varfërisë e korrupsionit në vend. Është koha për veprim. Ne kemi plan qartë për krijimin e gjithë industrisë agropërpunuese. Dhe vetëm përmes krijimit të gjithë industrisë agropërpunuese ne planifikojmë që në 4 vite të ardhshme të krijojmë 30.000 vende të reja pune në gjithë Shqipërinë. Duke atakuar majorancën qeverisëse për varfërinë në vend, Meta tha se është koha për të krijuar një shumicë që do të largojë pasojat që ka sjellë qeveria Berisha që prej 2005-s, si varfëria në rritje për shkak të korrupsionit dhe që sipas tij ka krijuar pasiguri për të ardhmen e të rinjve në vend.